Katër shërbimet e arkivit qendror teknik të ndërtimit duke filluar nga 1 janari 2020 do të mund të ofrohen online për qytetarët. Shërbimet që do të mund të aksesohen dhe merren online janë aplikimi për marrjen dokumenti teknik arkivor, Genplan A4 dhe A3, aplikim për marrje dokumenti teknik arkivor dosje pronësie, si dhe aplikim për marrje dokumenti teknik arkivor flet projekti. Sipas Ministres së Infrastrukturës Belinda Balluku, aplikimi i këtij sistemi do të lehtësoj ndjeshëm qytetarët pasi nuk do t'ju duhet të paraqiten personalisht pranë sporteleve. Synimi i ofrimit të këtyre shërbimeve është padyshim lehtësimi i procedurave për qytetarët, pasi një nga rrisitë që shërbimet online sjellin zvoglojnë kohën e aplikimeve dhe nuk i kërkohet më angazhim qytetarit për të mbledhur dokumentacionin plotësues të dosjes, por është vetë agjencia, drejtoria, pra institucionet shtetërore, të cilat duhet të garantojnë mbledhjen e dokumentacionit. Nisma për digitalizimin e shërbimeve vjen në kuadër të vendimit të kryeministrit Edi Rama, që deri në fund të vitit 2020, 91% e shërbimeve që sot ofrohen në sportele, qytetarët të mund t'i aksesojnë online. Detyra kryesore e arkivit është që të ruaj, mirëmbajt dhe të administroj dokumentacionin teknik të fushës së ndërtimit.